Në Kosovë nisot reforma e sistemit zgjedhor dhe ndryshimet e kushtetutës së saj. Parlamenti duhet të vendosë për formimin e komisioneve të përkohshme, të cilat do të merren me zbatimin e marrëveshjes së arritur ndërmjet udhëheqësve të Partisë Demokratike, Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Aleancës Kosova e Re për këtë reforma. Marrëveshje kjo e cila mund të thosë zhbllokimin e ngërçit politik në fillim të këtij muaji dhe zgjedhjen e presidentes së vendit më 7 prill. Më herët kryetari i parlamentit Jakup Krasniqi tha se kjo çështje do të ishte pikë e parë punës në seancën e së premtes. Ndryshimet kushtetuese pritet të përfshin pjesën që ka të bëjë me zgjedhjen e presidentit të Kosovës, që në të ardhmen duhet të zgjidhet me vota të drejtpërdrejta, për të shmangur problemet e deritanishme, që nga shtatori i vitit të kaluar dy president i janë ndryshuar për shkak të rënies së ndeshme me kushtetutën. Kryetari i parlamentit tha se ndryshimet janë vetëm plotësimi i kushtetutës aktuale. Nismën për përshpejtimin e reformimit të komisioneve e mori shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Sipas marrëveshjes, komisionin për ndryshime kushtetuese drejton pushteti, ndërsa atë për reformën zgjedhore opozita. Ndryshimet kushtetuese dhe reforma në sistemin zgjedhor janë mbështetur edhe nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, ndërsa lëvizja vetëvendosje ka kërkuar që ndryshimet kushtetuese të jenë më të thella dhe në radhë të parë të më njënojnë pjesën që i ndalon Kosovës bashkimin me Shqipërinë. Marrëveshja e arritur me ndërmjetësimin e ambasadorit amerikan Christopher Dell parashikon që zgjedhjet presidenciale të mbahen pas më shumë se një viti, ndërsa ato parlamentare pas më shumë se 2 vjet e gjysmë. Por kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka theksuar se ndryshimet do të jenë më tepër se kaq. Ato, ka thënë ai, duhet të jenë thelbësore dhe duhet të përshpejtojnë forcimin e shtetit dhe përmbytjen e fazës së pavarësisë së mbikëqyrur të Kosovës.